Boksieri nga Gostivari Nuri Seferi nuk mundi të shpallë kampioni i Evropës në peshat e mesme të boksit profesionist. Boksieri shqiptar u ndesh me gjermanin me origjinë turke Firat Arslan dhe u mund me pikë në përfundim të 12 rondeve. Ndeshja në arenën e qytetit gjerman të Gepiengenit ishte tepër e fortë me të dy boksierë që sulmuan dhe kundër sulmuan, por Arslan u tregua më i Në mbyllje të tre gjyqtarët i dhan fitoren gjermano-turkut në, gjerman në mënyrë unanime. Ndeshja për titullin evropian të Federatës VBO ishte mes dy veteranëve, me Seferin që këtë vit u mbush 40 vjet dhe me Firat Arslani në moshën 46 vjeçare. Me humbje përfundoi edhe finalja e vëllait të Nuriut Sefer Seferi ndaj gjermanit Manuel Schar, zhvilluar në të njëjtën ring për titullin interkontinental të peshave të rënda.